Tani është hartuar, bile dhe miratuar, plani veprimit për vaksinim masiv të popullatës dhe ju është prezentuar nisive të vaksinimit në të gjithë komunat e Republikës e Kosovës. Ky plan është nënshkruar dhe do të filloj të zbatohet nga 15 qershori këti vitit. Plani për vaksinim në masë nënkupton administrimin e një numri shumë të madhë të vaksina mbrenda një muaj në Republikën e Kosovës, që mvarësisht edhe nga vaksina që do t'i kemi në dispozicion, mund të arri deri në 500.000 si pas nevojës. Të gjitha dosjet përfshirë procesin e të gjitha negociata dhe kërkesa të adresura në të gjitha institucionet ndërkombëtare, partnerë, komunikimet ju kam dorëzuar në pranim dorëzim të detyrës si protokoll demokratik dhe si proces demokratik të cilin fatkeqësisht prapë e thëmë unë nuk e kam gjetur dhe nuk kam pranuar asnjë dokumentacion kërë kemi marë mandatin qeverisës. Se çka kini bërë ju, si kini trajtuar ato dosje dhe ku janë, sigurisht këtë përgjigje do duhet të kërkonit të stafi juaj. Edhe ju dhe Kryeministri keni premtuar vaksinim të qytetarëve 60% tyre me dy dozat e vaksinave deri në fund të vitit. Nëse nuk arrini këto, dhe për t'ju besuar që e keni për një me, që keni me arrit 60% të qytetarëve të Kosovës me dy dozat deri në fund të vitit, a mund t'na garantoni me dorëheqjen tuaj edhe të qeverisë, se keni me e po 60% të vaksinimit të qytetarëve me 2 doza deri me 31.12.2021 dhe nëse nuk e bëni, ne e pëmë dorëheqjen.